Një grusht me lajthi dhe kikirik zdo dit. Pse duhen ngrën? Konsumimi një grushti me lajthi ose kikirik në dit, jo vetëm që të mban larg u risë për ushqimet të shpejta e të dëmshme, por edhe një zakon i shëndetshëm ndërkohë që studimet e mëparshme kanë theksuar vlerat ushqyese që kanë këto fruta të thata, një tjetër studim i ka lidhur ato me uljen e rrezikut të vdekjes dhe të prekjes nga sëmundjet kronike. Në këto të fundit përfshihen sëmundjet e rrugëve të frymëmarrjes, ato të neurodegenerative, ku bën pjesë Alzheimer dhe Parkinson, sëmundjet kardiovaskulare, kanceri dhe diabeti konsumimi i gjalpit të kikerikut nuk është parë të ketë ndonjë efekt mbrojtës. Studimi ka përfshirë të dhënat e 120.000 me shkujve dhe femrave të moshës 55 dhe rrgjajit e vjeqë. Ata që konsumonin lajthi dhe kikerik, kanë treguar shifra shifra mbreslënse përsa i përket vdekjeve dhe prekjes nga sëmundjet e rënda studuesit madje kanë përcaktuar se sasi e duhur e konsumimit ditor është 10 gram. Një sasi më e lartë nuk ka treguar ndikim në këtë kuadër.